Tregtarët që operojnë në lagjen 18 shtatori në Gjirokastër në tregun e frutave perime, janë shprehur se ata po ndeshen me vështirësi të mëdha ekonomike gjatë muajve të fundit. Ata ankohen se biznesi me të cilin ata ushqejnë familjet e tyre është në prag të falimentimit si pasojë rënjes drastike të fuqisë blerëse të qytetarëve. Ata thanë se kalojnë edhe ditë të tëra, që ata nuk shesin asgjë. Tregtarët shprehin se mungesa e punës, si dhe çmimet e larta të produkteve të konsumit, e kanë bërë shumë të lartë, gati të papërballueshme koston e jetesës për familjet e tyre. Pa po një në fare. Po si, një së një së shtyni, si e përbaloni? Me të kejtë, e përbalon. Me të kejtë. Po sa të këndroni këtu paguani? Po i paguam, ato janë detirimi. Sa me të shkoj fitimi në muaj? Plot, plot, asë në 150.000. Po me se, me këto ja këto prishën të gjitha. E shpak të bëtë. E si të bëtë, shumë të bëtë. Sa mund të vend fitimet në muaj? Fitimi tonë? Po. Uj, edhe asë vetë fjallë. I marrë me si marrë 5.000 lek dita. Në si është në muaj? Po, është të bëjë, për i bëjë keqë. Ska sa rrugët janë të zëna. Dhe të kjarkulloj njerëzit që të kjarkulloj të fune. Kjo është për ditë, kjo gjendje, është edhe më keqë. Po sa fitim e nëzirni? Bukën e gojësë. Bukën e gojësë njërë. Dikon edhe pa punësia, ke shumë e vetë, pa punë, jemi, ku do punoj? Në përgjithësi shumë dobet, nuk ka lekë. Shumë ku karalot. Nuk, kur smerën për të grënë, nga do ketë gjirot të tjera. E shumë dobet. Sa për të grënë bukë, të blejmë dy ushime, se qa fitimi? Të blejmë ushime, i lacin nene. I lacin për vete, kaqë, për bjetes. Për, vetëm për mbjetes. I vjetë është shumë. Shumë vështirë. Biles i marëm, sot kemi shqitur, sa i kemi shkur dhe në shpi. Kemi quar në shpi. Po janë fukare i bota është të marim. Po në përgjithi si shkoj shqipjet? Sot. Në përgjithi shumë dobet. Të drejtë e kanë, s'kanë dhe. Shumë dobet. Pa mundësia. Mundohen njerëzit, po njerëzit janë kryesisht pa punë. Megjithatë, ne presëm të rregullohet ekonomia, të rregullohet gjendja, por neve është e vështirë. Paguajmë dhe taksa, paguajmë. Ja s'kemi paguar sigurimet, se sigurimet janë filluan të rriten tani. Janë në rritje gjërat. Megjithatë, presëm të rregullohet situata. Kriza ekonomike që vetëm qeveria shqiptare nuk e sheh, por që të gjithë shqiptarët e ndjejnë në familjet e tyre, ka varfëruar shqiptarët duke vështirësuar tej masa jetën e tyre.